Kemi mbërri tërta një në apsirën e intervistës, kam knajsin të uroj mirëse ardhje në studio, sekretarit Partisë Demokratike për Mardhënjet Ndërkombëtare, Zotit Arben Kashau. Zotit Kashau, mirëse erdhët. Mirëse ju gjeda, faleminderit. Asë një surpriz në faktu shpre kryetari Partisë Demokratike, Zotit Lulzim Basha, lidur me vendimin negativ që Bashkimi Europian dha për Shqipërin dhe për Maqedoninë e Veriut. Ju si mendoni, pse po na refuzon Europa? Vendimi i sotëm i Këshillit Evropian ishte e pritshme që të varionte në një regjistër nga një po me kushte e Bundestagut Gjerman, ndoshta kushtet shtuara nga Franca dhe nga Holanda, deri në jo një refuzim për hapjen e negociatave për Shqipërinë. Ndodhi kjo e fundit, kështu që nuk ishte surprizë për ne. Siç kryetari Basha dhe Partia Demokratike e konsideron këtë një jo për Ramën dhe jo një vendim për Shqipërinë, nuk duhet ketë dyshime se ky është një dështim personal i Edi Ramës. Politika jashtme shqiptare për një gjeneratë të tërë që nga vitin 1991 e deri më sot apo deri në vitin 2014 paktën, ka qenë plotësisht e fokusuar dhe ka pas objektiv kryesor integrimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Nga viti 2014 deri më sot, është një person, është kryeministri i Shqipërisë, që e mban peng Shqipërinë për faktin se manipulon zgjedhjet me korrupsionin e tij, prodhon azilant për Bashkimin Evropian, prodhon dhe eksporton krim për Bashkimin Evropian, trafike dhe lëndë narkotike. Është pikërisht ky personi i cili mban peng Shqipërinë, që Partia Demokratike e ka qartësuar me kohë këtë, kushtet e Bundestagut kanë retushuar pozicionin e Partisë Demokratike qartësisht, kushtet e reja kanë targetuar personalisht kryeministin Rama, duke në kushte të prera për masat e tij, është ai që pengon fillimin e hetimeve për manipulimin e zgjedhjeve për figurat politike dhe personat e lidhur me to, të cilët futën duart në krim elektoral dhe u përfshin në të. Janë kushte të cilat Edi Rama nuk i zbaton dot, duke ja hedhur çelësat e derës së integrimit Shqipërisë në oqean. Kemi patur në fakt një konferencë të gjatë kryeministrit Edi Rama pak më parë, lidhur me dështimin që Shqipëria numëron tani më për mosçeljen e bisedimeve për antarësim në Bashkimin Evropian. Një nga alibit kryesore që kryeministri ka përdorur ka qenë Maqedonia e Veriut. E kemi parë të artikulohet kryeministrin se Maqedonia e Veriut ndërroi emrin dhe sërish nuk ju hapën negociatat, duke nënkuptuar në fakt se ka marrë reforma edhe më të thella se sa Shqipëria dhe sërisht kemi një vendim negativ edhe për atë si shtet. E gjithë kjo alibi e ngritur në fakt nga kryeministri ka patur në qendër faktin se në të vërtetë Bashkimi Evropian ka probleme brenda vetes dhe nuk ka lidhje me problemet e brendshme që mund të kenë këto dy vende të Ballkanit Perëndimor. A mendoni ju vërtet se Bashkimi Evropian ka probleme brenda Unionit? Kjo alibi që ju përmendët është asgjë më shumë se okultizëm nga kryeministri shqiptar, do ta shpjegoj. Presidenti Macron në deklaratat pas samitit të Bashkimit Evropian qartësoi se shumica e vendeve ishin jo për Shqipërinë, shumë vende ishin jo për Shqipërinë. Por do të ishte jo në interes të stabilitetit rajonit nëse do t'i thonim po Maqedonisë dhe jo Shqipërisë. Për para samitit, Bundestagu renditi kushtet. Për para samitit, presidenti Macron deklaroi qartësisht se prodhimi e migrantëve nga Shqipëria ka bërë Francën të dyshojë mbi kuadrin e zjerimit, kuadrin institucional zjerimit nga Bashkimi Evropian me fokus, me këndvështrim që ta rishikoj atë dhe t'i qaset me një kuadr të ri për zjerimin, që të evitoj çështje të tilla si lëvizja e lirë për para thellimit të integrimit. Dhe në këtë rast, Shqipëria ishte në fokus, në këtë rast, të dhënat që President Macron raportoj ishin Shqipëria ishte vëndi i dytë nga azil kërkusit nga gjithë bota në Francë. Kështu që nuk mund të fshihet Edi Rama dhe nuk mund të fshihet asnjë eksponent i qeverisë së Partisë Socialiste pas
Faktit existencës problemet brëndshme në BE, kështu po mundohet qitet mediatikisht, nuk ka shqiptarë që nuk e ka të qartë, se shumë vëndet nga bashkimi Europian dhe kryesisht vëndet më serioze, përfshirë këtu Gjermanin, Francën, Hollandën, Danimarkën, Spanjën dhe të tjera, kanë theksuar se Shqipëria nuk është gati për t'i hapur negociatat, Shqipëria ka shumë nevoj për reforma serioze, Shqipëria ka shumë nevoj për të vendosur demokraci funksionale, tashmë ka vetëm demokraci formale, kemi në kushtetut që jemi vënd demokratik, por realisht nuk jemi. Dhe përpjeket e qeverisë janë pamjaftueshme që Shqipëria të jetë pjesë e kësaj familjes vlera, principet e cilave i theksoi edhe presidenti Macron, Shqipëria nuk mund t'i përqafoj. E ka thënë sot, qartësisht, nuk i përqafon dot principet e bashkimit dhe nuk mund t'i plotsoj kushtet. Është nuk duhet të ketë dyshim asnjë shqiptar se mund të shkojmë në Bashkimin Evropian ose mund të hapim një derë si hapja negociatave në Bashkimin Evropian me Edi Ramën kryeministër. Kjo është pothuajse pamundësh, është artikuluar qartësisht nga ky vendim Këshilli dhe nga gjithë retorika nga data 24 shtator deri më sot. A jemi më larg Bashkimit Evropian me këtë mosmarrje vendimi në fakt nga vendet e Bashkimit Evropian? Po jemi më larg. Kemi bërë hapa mbrapa, kemi bërë, ndoshta në kuptimin formal, jemi aty ku jemi, po për të nxjerrë konkluzionet e kësaj që ndodhi. Nuk ka vullnet politik nga kryeministri Rama për të përmirësuar standardet demokratike, për të zbatuar kushtet e vendosur nga Bundestagu dhe kushtet tjera që mund të vendosen nga vendet, nuk ka vullnet nga qeverisja, jemi hapa mbrapa për faktin se do na duhet një kohë konsiderueshme që të zhbëjmë dëmet që kjo qeveri dhe ky person i ka bërë Shqipërisë. Çfarë do të thotë që çështja e bisedimeve për nisjen në fakt të çeljes së negociatave me Bashkimin Evropian do të shtyhet për në vitin 2020, pak para majit të vitit 2020? Do të thotë se Bashkimi Evropian nuk ka samit për para vitit 2020, ka samit Bashkimi Evropian dhe në vjetor. Është kaq tragjike gjendja e Shqipërisë, e cila po mban peng të popull, po faktikisht, më vjen keq ta them, po mban peng dhe Maqedoninë në këtë rast. Nuk e shohin se Bashkimi Evropian nuk mendon se Shqipëria me këtë qeverisje ka iluminimin e mjaftueshëm, vullnetin e duhur për ta çuar Bashkimin Evropian në një vendimarrje të re në vjetor dhe ka shtyr në maj qershor të vitit 2020, që është një lajm, do të thoja, i rëndë për Shqipërinë. Është një goditje shumë e madhe politike, ndoshta më e madhja në historinë tonë 30 vjeçare. Pse? Për ta shpjeguar ndoshta pak më qartë edhe për qytetarët, çfarë do të thotë fakti se diskutimet për negociata do të shtyhen për në vitin 2020? Ndoshta mund të ketë persona që mund ta lexojnë se sërisht është një derë e hapur drejt Bashkimit Evropian. Perspektiva e Ballkanit Perëndimor në Bashkimin Evropian është një perspektivë reale. Nuk është mbyllur perspektiva e Shqipërisë dhe asnjë vendi të Bashkimit të Ballkanit Perëndimor në Bashkimin Evropian. Këto e kanë bërë qartë liderët kryesorë, gjithë liderët e Bashkimit Evropian në këtë summit. Është hera parë që një summit përfundon pa një deklaratë të përbashkët, pa një dokument formal i cili të lexohet nga shteti apo udhëheqësit, të cilët ky summit përzgjedh për t'ia bërë publike botës qëndrimin e tyre. Çfarë do të thotë? Dhe në mes të kësaj, në qendër të kësaj mos vendimarrje, molla e sherrit për këtë ishte Shqipëria. Ishte Shqipëria e kanë të ndisur e till nga ky njeri i cili është pasionuar pas dështimeve të këtij vendi. Kjo do të thotë se duke qenë se është hera e parë, duke qenë se debati zgjati intensivisht disa ditë rresht, unë kam një eksperiencë gjatë dhe kam ndjekur prej më shumë se 20 vjetësh çfarë ndodh me procesin integrimi të Shqipërisë, të vendeve Ballkanit Perëndimor, më parë edhe të vendeve të Bashkimit Jugëlindor në Bashkimin Evropian. Asnjëherë nuk kam identifikuar, asnjëherë nuk më kujtohet një këshill i ngjashëm, një summit i ngjashëm i liderëve të Bashkimit Evropian, ku një vend të diskutohet për një muaj rresht si problem
midis vlerësimit nga një shtet tek një shtet tjetër. Problemi kryesor ishte se Gjermania, pavarësisht se e vlerëson ngelse Shqipërinë, zgjodhi politikisht që të mos i thot shqiptarve dhe jo qeverisë, jo, zgjodhi t'i thot po, por me një elegancë politike dhe diplomatike, CDU, CSU, majoranca qeverisë në Gjermani dhe Partia si Motor e Partisë Demokratike, vendosi që t'i thot po, por duhen zbatuar, ose nëse, po, nëse do zbatohen këto nën kushte, në një farë mënyre që t'i leconte dhe një vendimarje të përbashkët pozitive për Shqipërinë. Pavarësisht gjithë kësaj përpjekje të Gjermanisë, e cila nisi, kishte disa muaj që kishte nisur përpara datës 24. Partia Demokratike, nëpërmjet kryetarit saj dhe eksponentëve kryesor të partisë, ka lobuar fuqishëm pranë Partisë si Motër në Gjermani për të arritur në këtë moment vendimarit Bundestagut. Dhe ishte një gëzim i madh për ne që kjo vendimarje ndodhi kështu dhe ndodhi pikërisht prej pozicionit të CDU-CSU-s. Pas kësaj vendimarje, u negocua nëse kjo notë kaluse e Gjermanisë e ballafaquar me notën jo kaluse të vendeve tjera, do të prevalonte apo s'do të prevalonte. Dhe ndodhi që nuk prevalonte, do të mbi notën jo kaluse të Francës dhe të Hollandës, sepse këtu thotë Franca në Shqipëri, por është dhe Hollanda, ajo që u bashkua Francës në këtë vendim, dhe duke mos e ditur zhvillimit e brendshëm të ketë pasur edhe vende të tjera. U diskutua, do ndahet apo jo Shqipëria nga Maqedonia. U qartësua që për Maqedoninë nuk ka kushte hapja negociatave. U përmendën pothuajse të gjitha problemet serioze që Shqipëria paraqet për Bashkimin Evropian. Gjithë ky dëmtim imazhi për Shqipërinë. Gjithë kjo retorik e kryeministrit shqiptar për fashist në Evropë, dhe jo vetëm e kryeministrit shqiptar, kam gjuar një fjalim të tmerrshëm sot të zëvendës kryeministrit shqiptar në Lushnjë, për një Evropë që ka paragjykime kulturore, që ka paragjykime fetare, që ka paragjykime gjeografike, është një retorik e tmerrshme, është një retorik që provokon ndjenja anti-evropiane të shqiptarëve. Provokon euroskepticizëm. Pra, kjo ka ndodhur gjatë gjithë këtij muaji. Të zhbësh këtë, do të thotë të zhbësh një mentalitet të njerëzve të lëçitur e të vëmendshëm, siç janë liderat e Bashkimit Evropian për Shqipërinë. Pra duhet, prandaj është hapas, sepse duhet punë për ta çuar siç ishte Shqipëria vitin 2013. Në perceptimin, në këndvështrimin e aktorve kryesor të politikës evropiane që janë liderat e këtyre vendeve. Dhe nuk është çështje se ndërohet një lider, vjen një parti tjetër politikën pushtet, është çështje se kancelaritë evropiane e trashëgojnë raportimin, opinionin, perceptimin, sepse atje shteti është i palëvizshëm, pushteti është i lëvizshëm dhe ky qëndrim vjen nga shtetet dhe jo nga pushtetet. Cili duhet jetë në fakt fokusi politikës shqiptare deri në maj të vitit 2020, kryesisht i qeverisë? Si mendoni ju se mund të zgjidhet e gjithë kjo për të bërë ndoshta një hap përpara në maj të vitit 2020? Apo jemi të pashpresë ndoshta? Qeveria ka shumë të thjeshtë. Gjermania mi ka bërë një nder të madh qeverisë, i ka treguar rrugën. Gjermania ka bërë udhërrëfysin gati për qeverinë, por qeveria ka shumë të vështirë, ose të pamundur. Pse? Sepse ky udhërrëfys është një politikë kondicionale, pra një kushtëzim i cili ka të bëjë me dëmtim interesash personale të kryeministrit. Nëse do të fillojnë hetimet për zyrtarët e lartë, politikanët të cilët u përfshinë në krim elektoral, nuk e dim se nuk ka siguri kryeministrit se deri ku mund të shkoj ky hetim që ose i do bëhet me standardet e një hetimi të drejtë dhe në kërkim të vërtetës. Nëse vlerësojmë kushtin e bërjes një reforme zgjedhore me të gjitha partitë politike shqiptare, me përfshirjen e të gjithë forcave politike shqiptare, kryeministri qartësisht ka treguar vullnet se mohues për ta bërë këtë reformë në këtë kuadër, në këtë format. Sot, në konferencën për shtyp, deklaroj se ne do të mbarojmë reformën dhjetor,
Pastaj ndoshta mund t'i referohemi në një fazë të dytë edhe opozitës bashkuar dhe Partisë Demokratike për të shtuar apo jo, për diskutuar të vendosim një ligj apo një reformim të sistemit për të votuar emigrantët apo jo. Pra, është e fjeshtë dhe e vështirë në të njëjtën kohë, por për masa e vështirë prevalon mbi për masën e fjeshtë, sepse kjo qeveri dhe ky kryeministër e ka të pamundur që t'i realizojë këto kushte dhe po mundohet t'i injorojë ose të mos dakordsohet. A do kishte ndonjë lider normal që mos dakordsohej me këtë udhërfyes? E kemi një lider, cili nuk është normal, nuk dakordsohet me këtë udhërfyes, e thot hapur. Dhe qartë për të gjithë opinionin publik shqiptar dhe nuk besoj të ketë mbetur në shqiptar që nuk e kupton se kemi të bëjmë me një pamundësi me një mungesë vullneti politik për ta shtyrë Shqipërinë drejt kësaj familje e vlerash dhe kësaj familje standardesh siç është familja evropiane dhe është e kuptueshme, ka interes të kundërt, interesi i kundërt është që s'kemi pse të jemi në një familje të tillë, sepse standarde kaq të larta, shikojnë gjilpërën në kash dhe gjenë të gjitha prapsit që gjatë jetës politike ke bërë. Në fakt, për të kaluar për pak momente ndoshta tek Maqedonia e Veriut, e artikuluat pak më parë se ndoshta ky vend mund tjetë prekur në fakt nga mos reformat e Shqipërisë. Besoni vërtet se Maqedonia e Veriut e meritonte nisjen e bisedimeve drejt rrugës së Bashkimit Evropian dhe ndoshta nuk u bë një ndarje nga Shqipëria? Unë nuk jam një vëzhgues i kujdesshëm i zhvillimeve të brendshme në Maqedoni, por jam një vëzhgues i kujdesshëm i raportimeve për Maqedoninë nga shtetet anëtare të Bashkimit Evropian dhe besoj plotësisht se skaneri i vendeve si Gjermania, Holanda, Franca, Belgjika, Austria e tjera kanë përfunduar në një konkluzion korrekt që Maqedonia nuk ka nevojë për të pasur kushte shtetë, Maqedonisë t'i hapin negociatat, ajo i meriton ato, mbasi i ka plotësuar me kohë kushtet, ka plotësuar dhe kushtin e fundit, i cili përbënte bllokim nga vota kundër e greke, nga vetoja greke, për emrin e Maqedonisë. Zoti Kashau, do të ndërpresim për pak minuta këtë intervist, pasi do të kalojmë në pak minuta publicitet. Jemi rikthyer sërish në studio, jemi në hapësirën e intervistës, jemi në studio me sekretarin e Partisë Demokratike për marrëdhëniet ndërkombëtare, me zotin Arben Kashahu. Kemi mbërritur tani në pjesën që duhet flasim se çfarë do të bëjë Partia Demokratike për gjithë këtë situatë. Partia Demokratike do vazhdoj të bëjë informimin e shqiptarve dhe vendosjen për para tyre në dritë të djelit vërtetës. Do t'i mëshoj më me vetëbesim, më me vendosmëri, më me konfidencë më parë, edhe më me konfidencë më parë të vërtetës, në pasi e vërteta jonë tashmë është një vërtet e Bashkimit Evropian, dhe do t'i udhëheq shqiptarët drejt një tranzicioni qeverisës nga një qeveri e pasur me gjitha fenomenet negative cilat unë përmonda, drejt një qeverisje evropiane që i garanton Shqipërisë perspektivë të qartë evropiane, standarde demokratike, demokraci funksionale, zhvillim dhe mirëqenit shpërndar të këdo shqiptar. Të ta kërkoni ndoshta me zë më të lartë dorëheqjen e kryeministrit Edi Rama duke patur parasysh ndoshta deklaratën e kryeministrit të Maqedonisë së Veriut, Zoran Zaev, i cili është shprehur se do ta jap dorëheqjen në rast vendimi negativ të negociatave. Nuk është ende e konfirmuar në fakt, por ka zëra që mund të ndodhi diçka e tillë. Nuk është e konfirmuar, kryeministri Zaev nuk e ka pritur Si që ka pritur Edi Rama këtë vendim negativ me qef, e ka pritur me mërzi, ka bërë lëvizje të qarta politike, ka mbledhur këshillin e ministra, ka mbledhur partinë, kryesinë e partisë, presidenti Panderovski ka mbledhur ditën e diel, do mbledhë gjithë forcat politike, të gjitha kanë konfirmuar pjesëmarrjen, pritet një takim i Zaevit me Ali Ahmetin, dhe pas atij takimi, nga informacionet që ne kemi, pas ati takimi do të gjykohet nga ata nëse Zaev do t'jap dorëheqjen apo jo. Por tërë, ky
kalvar takimesh, konsiderimesh, ballafaqimi që Zaev ka bërë me institucionet politike në Maqedoni, tregon një përgjegjësi të lartë të një kryeministri në një vend fqinj, më të vogël se ne, më të ri se ne, i cili ka treguar përgjegjësi të lartë, pavarësisht se kishte plotësuar kushtet dhe nuk asnjë vend nuk i kishte përmendur këto që vendet me shumicë i kanë përmendur Shqipërisë. Asnjë gjë nga ata nuk i përmend Maqedonisë. Po pse nuk mori një vendim pozitiv Maqedonia Veriut? Mendoni vërtet se është pikërisht faji i Shqipërisë edhe e ka shpjeguar presidenti Macron mbas dite. Ka thënë se nuk mund t'i ndanim dot. A ka më qartë se sa kjo? Nuk marr përsipër të përveç se t'i referohem këtij qëndrimi dhe ta analizoj. Nëse i referohemi këtij qëndrimi, analiza është se nuk mund t'i ndanim dot, do të thotë që dhe Maqedonia do mbahet prang prej kryeministrit Rama. Siç mbahet Shqipëria. E kuptoj. Ndërkohë, lidhur me pjesën e parë të pyetjes, të cilën nëse më kujton pak. Jo, ishte në lidhje, në fakt ka patur deklarata të ndryshme gjatë gjithë bisedimeve dhe debateve para se të merrej vendimin negativ për nisjen e bisedimeve me Bashkimin Evropian, se mund të ketë në rast... A do t'jap Rama dorëheqjen apo jo? Po. Rama e bëri qartë që nuk jep dorëheqjen, ishte e pritshme mosdhënia e dorëheqjes tij, por nuk besoj të ketë shqiptar të pa njohur me faktin se koha politike e Ramës ka mbaruar. Historit për t'i treguar shqiptarëve ti ka mbaruar. Oferta ti politike ka dështuar. Leadershipi ti është i djegur. Nëse do t'kishte mbetur pak sa patriotizm, cire nuk e pres, Rama duhet t'kishte dhe ndërreqen sot. Duhet t'kishte mbledhur forumet e partis për t'i ofruar shqiptarëve në të ardhme në ofertën e re elektorale. Ndoshta kundër Bashkimit Evropian, trajtimin e politikës brendshme të Bashkimit Evropian, problemeve tyre, po jo si kryeministri i Shqipërisë, po sekretari i Partisë Socialiste. Le ta bëj rezil Bashkimin Evropian nëse do, po sekretari i Partisë Socialiste, jo duke përfaqësuar Shqipërinë, mbasi 91% shqiptarëve i kanë sy tek Bashkimi Evropian dhe është një nga vështrimet, një nga dy vështrimet më të shëndetshme të Shqipërisë. I dyti është harmonia fetare. Në fakt, zoti Kashau, a mendoni se Shqipëria mund të rrezikohet nga forcat të treta si Rusia, Turqia apo Kina? Kanë qenë këto deklarata të ndryshme në fakt nga faktorin ndërkombëtar që kanë ardhur gjatë bisedimeve po ose jo për vendimin e Bashkimit Evropian? Kjo është shumë e trishtë, sepse në vend që Shqipëria të përfitonte vëmendje ndërkombëtare për të qëndisur më mirë një projekt zhvillimi, një reform të shëndetshme për shoqërinë dhe shtetin, për të pasur një financim para evropiane dhe euroatlantike dhe të Shtetet Bashkuara të Amerikës për t'i vendosur në dispozicion të një qeverisje të zgjuar dhe projekteve të zgjuara të mençura për Shqipërinë. Tashmë do kemi një investim, një vëmendje të shtuar, para të hedhura për të parë nëse do të parkohet Shqipëria më thellë se sa Novi Sadi në lindje, do të shikoj nga Azia fuqishëm, apo do të shikoj Tinës, si që po shikon. Kjo është e trisht. A jemi vërtet të rrezikuar përveç se të trishtuar ndoshta për këtë fakt? Vetëmja garanci që Shqipëria ka dhe mendoj se nuk do të lejë në batakun e këti reziku, në që do pengoj këtë parkim të Shqipëris, është një vëmëndje lartë për Shqiptarët nga vëndet antarët NATO-s, vëndet antarët Bashkimit Evropian, forësat madhore euroatlantike dhe partia demokratike dhe opozita bashkuar të cilat do të pengojnë këtë parkim të Shqipëris në këtë zonë geografike statistikore. E kuptoj. Kam në fakt edhe një pyetje të fundit, është për marrëveshje në mini Schengen i është quajtur, në fakt sot kryeministri ka deklaruar se mund quhet edhe Bashkimi Evropian i Juglindjes.
është në fakt një marrëveshje e firmosur nga kryeministri Edi Rama, kryeministri i Maqedonisë së Veriut dhe presidenti i Serbisë. Është një sfidë ndaj Bashkimit Evropian. Pa, si është, mund ta cilësojmë? Është një lojë politike. Është një lojë politike e konsideruar kështu nga Partia Demokratike dhe Opozita Bashkuar, është një lojë politike, jam i sigurt, i konsideruar kështu edhe nga Bashkimi Evropian dhe Shtetet Anëtare, mbasi nuk ka pasur asnjë deklarim, as të institucionet Bashkimit Evropian, asnjë shteti anëtar, as Shtetet Bashkuara të Amerikës në mbështetje të kësaj loje politike, të këtij mini Schengeni, të kaq reklamuar nga kryeministri Rama. Askush nuk është në dieni të çfarë marrëveshje draftoi Serbia dhe ja vuri në tavolinë kryeministrit shqiptar për ta firmosur. Nuk është publike marrëveshja. Janë disa të cilët argumentojnë brenda kampit të qeverisës që bëhet fjalë për lëvizje të lirë. Thjesht do lëvizim pa viza në këto vende, ne ashtu lëvizim. Pastaj than pa pasaporta, më me karta identiteti. Mendon se gjithë ky forum kaq i rëndësishëm u bë vetëm për të për të shkuar nga pasaporta te karta e identitetit në lëvizje, kur me Maqedoninë në lëvizim me karta identiteti, nuk kemi nevojë për pasaporta. Ndërkohë që e vërteta është që nga kontaktet që kemi në Serbi, është propozuar një marrëveshje dhe është firmosur një marrëveshje e cila bëhet fjalë për një hapësirë të lirë lëvizje njerëzish, mallrash, shërbimesh, kapitalesh. Cili do të ishte ndikimi negativ shumë nga kjo marrëveshje? Shumë i madh. Bashkimi po marr për paralelizëm Bashkimin Evropian. Edhe Shqipëria në rrugën e Bashkimit Evropian, të njëjtën marrëveshje do bëjmë me Bashkimin Evropian. Lëvizje e lirë e mallrave, kapitaleve, shërbimeve dhe njerëzve. Po kush janë tre kriteret e Kopenhagenit? Kush është i treti? I treti është ekonomia shqiptare duhet të konkurrojë me ekonominë evropiane. Përndryshe, nëse nuk realizon këtë kriter, Bashkimi Evropian nuk e pranon Shqipërinë. Sepse prodhimi evropian e mbyt tregun shqiptar, e marginalizon prodhuesin shqiptar. Pra, vetëm libri i Schengenit është kaq. Ndërsa libri i lëvizjes së mallrave, kapitaleve dhe shërbimeve nuk do ta nxënte një dhomë. Nuk është e barabartë kjo, gjithë ky kuadër institucional, gjithë kjo praktikë 50 vjeçare me një propozim, me një kontratë, me një marrëveshje propozuar nga kancelaria serbe. Vazhdon të punoj kancelaria serbe, Shqipëria nuk dihet nëse ka një kontribut në termat e referencës sa e marveshje, nuk mund të krahasohet me këtë, dhe themi, kuadrë institucional të Bashkimit Evropian. Qëfar do të cjellë kjo? Nëse Shqipëria do të hapë doganat, ku fitë plotësish për madrat, kapitalet dhe shërbimet, Serbia, për analogji, do jetë poli kryesor ose Gjermania e këtij bashkimi. Do të përdorë portet shqiptare pa tarifa, pa tarifa tranziti, do të përdorë doganat shqiptare pa asnjë taks, do të përdorë autostradat shqiptare pa asnjë taks. Do thotë, ne po i ofrojmë porte falas Serbisë dhe po i ofrojmë një treg prej X milion shqiptarë, se unë nuk e di se sa, e di sa ishim në 2013, nuk e dim sa jemi, për një treg prej 2 milion shqiptarësh, ndoshta në Shqipëri, për të blerë produkte serbe, sepse detyrimisht produktet serbe, pa ndonjë marrëveshje që do të integrohen me këmbimin e mallrave, pa që ekonomia jonë konkurruese, do të mbys prodhimin vendas. Kjo është ajo që Edi Rama ka bërë, ka firmosur dhe nuk ka shpjeguar. Nëse, dhe nuk është bërë asnjë debat substancial lidhur me këtë marrëveshje. Sepse në fakt nuk ka transparentë dhe është ndoshta e paqartë, ka kaluar me deklaratat se do të jetë një lëvizje e lirë mallrash dhe qytetarësh. Arsyetimi që unë bëra është një arsyetim mbi supozimin se është kështu siç është deklaruar të paktën nga personalitetet serbe, pjesë qeverisë në forumet ndryshme evropiane ku unë kam qenë prezent. Basi qeverisë, deklarimet të kryeministrit dhe qeverisë shqiptare nuk e besoj. Duke qenë se këto deklarime nga njerëz që kanë qenë të përfshirë në hartimin e kësaj marrëveshje, mbi bazën e këtyre deklarimeve po shkojmë në këtë arsye. Po nëse do ta kishim përpara marrëveshjen, do ta kishim përpara projeksionin se ku do shkohet, sigurisht që analiza e kostave dhe benefiteve do ishte shumë më e gjerë dhe do ishte shumë më profesionale nga ana jonë.
E kuptoj. Dua edhe një koment të fundit për një deklaratë kryeministrit për një takim që do zhvilloj me zotin Albin Kurti dhe gjithashtu për propozimin për një ministër shteti për marrëdhëniet me Kosovën. Nëse e ka koordinuar më parë me zotin Kurti. Deklaroj që ka pranuar ftesën e zotit Kurti për një takim. Por nëse po flisë për ministrin e marrëdhënieve të Kosovës, nëse e ka koordinuar me zotin Kurti, se nëse zoti Kurti do të jetë kryeministër, do të caktojë një ministër për Shqipërinë, e dyshoj. Është një deklaratë e stilit kryeministit shqiptar që hedh shashka për ta përshpejtuar, për ta bërë ndoshta më interesant takimin. Nuk shikoj ndonjë të ardhme më të ndritur të marrëdhënieve Shqipëri-Kosovë me vullnetin e këtij kryeministri, nëse do të ketë një ministër për Kosovën. Nuk na ka penguar përmirësimi i këmbimeve tregtare i qëndrimit për bashta mungesa një ministri për Kosovën, dhe për këtë po ju marë për referencë diskutimin e fundit që patëm bashkë, temën e para këti momenti, që ishte marrëveshja e Novi Sadit. Nëse do të kishim një ministri për Kosovën, do të andalon të kryeministin shkonte në Serbi dhe të në Novi Sad dhe të firmos të këtë marrëveshje, në basi Kosovës ishte e lumtur me këtë marrëveshje. Ma dje e konsideroj një akt turpshëm. Në gjitha të ka një ftesë të hapur për në ohër. Pak të në kështu ka deklaruar kryeministri. E ka Kosova. Për të bërë të kundërt e ati regjimi që sot ka me Serbin. Shironike. Shironike është deri diku, nuk duhet a them, po deri diku është totalisht e pashëndetshme në marrëdhëniet tona me Kosovën. Nuk duhet a provokojmë Kosovën deri në këtë pikë, sidomos në këtë moment që Kosova është duke formuar një vizion qeverisës së ri. Zoti Kashau, faleminderit për gjitha informacionet që përcollët në Ora News. Ishte kënaqësi, Rovena, faleminderit.